满招的也才卖肉吧。S'po muj me dit heç ka kam. Krejt po mduket e kam prej lajme. Që dy dit s'ko mgu lajme. Që dy dit as një lajme. Asum ka hin këtë vesh, asum ka ndon këtë vesh. Haj me det, haj. Mu kanë bo lajmet si qëtu kokrat e tensionit. Nuk po muj pre patu, heç po muj. Zdi gjosh ka të bon kështu. Unë isha për shpirt nesht mirë ku i ngojsha lajmet. Tani mas lajme e kum posa dhe terapin tjetër. Ngojsha debate politike me analistan studio. A i kini po dhe analista jenë bosi pikat e veshve. Do të aknaqin veshin, a do të shordhuin veshin. Do flasin të modhë si me kotullu konterë. A do folin të vogël, folin prajshëm, folin kadale, folin për tuke. Me fakte e me argumente. Qashtu flasin ata. Sti gjo. A fareni. A shfar kolone në Foshkosov, a nuk di veç u mërdhina. Uha. Dhe maraj, mërë se si dijet apet në shpitem, nuk i dijet që ka ndodhë. Gjithë shka mundet me ndodhë në shpitem. Ta që ka njësë dhe djerës, për djerës njësë në ka qëshëm. Oha. O, që se këk në ljodha, zhëgimin së për mëjnë me qohë. Qërë njërës, që njërës, që njërës. O, kolla. E, marë telefon. E di se për njëllë dishka. E di. Alo. Alo? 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 O, alo, alo? A do në Musafir, o bëtë sësari? O, na shpije modhë jim. Gjithmonë shpija jam u ko qerë dhe e Musafirve. Që për dalë të dyrt e për të qeri dyse që një dy ditë s'ku mujtë mi qilë se ja kumë harru pas vërdin. E tash dyre që ja kumë thuj edhe brodhen edhe akantin. Pritë që për vi, pritë. Pasha zote, dikosh jam sëve. Qaj, hazër, ka shi qërë. A thë kush mundet me konë. O, hajde mirë, se t'ka pru zote, që gjevdet pëzhari, që shje për zote. Hajde, mirë se ke orë. Pasha zote, një pas ke pikat. Ha, që të që? Se të manë edhe në pita pas në. O, që shtojnë për njeve vjerën. Që shje? A u lodha, që shka lodhe? A që shka lodhe rrugës? Mirë, mirë. Mirë se ke orë, mas pari. Mirë, ma shala se gjallë i rrisë për ndronë e. Vish po për trina. Ty jo po juve, po për trina dhe në këni. A po? Që është je për ndryshe? Tensioni kështë me hera për ty pa jo. Asha zotër, herë për më hypë, herë për më shdrypë. Vish që ka mirë heqë. Se ashtë? Se di be pi pleshtis të po në televizor të li farë ljojme. A një ndronë? Të li farë debate, po ku me ndru. Une me qëtu ju më rritë, vre. Shumë me qëfte lija, me na i sanë që ki qef. Po thua? Shumë me program viti trija. O, pasha zotëm, përnosh, mirë se edhe në emisionin Sofra Salijit. Falim dhe e për shtesë. E, mërë e gjevët. A di se ku delë shtë në televizor, i rejhi fmini sa ka taj. Po një zhurëm, së lojnë me të ngu, as me të këshyrë ty. Po unë edhe foli ka dalë, kështu pak e me nëzinina. Ka herë edhe dhejzesh? Ka herë ku bërtet të televizor, edhe fmija më bërtashin të nej. Ti u hinë vipe, vipe, o nalë se gjevë da për full, o nalë se gjevë da për full, dikur me nëzinalen. A di mërë gjevë se ma shumë ngojë unë e ty se grunë. Je shumë. Shumë për më pëlqenë, a di për shka më pëlqenë gjevë? Je shumë i tre. Edhe të miren, edhe të keqen ja u thu nërsy, stanin për ty. Fjalla nërsy është halal gjithë, a që është tu? Va, që është tu për ata që e kanë kuptu drejt pëse e marrin fjallën. A kalove mirë rrugës? Mirë, mirë kja rruga. A kishë pas kolion për Prishtinë? Jo, kolion s'pat që tash në këtë kohë, po ishë bo një aksident, edhe ishim përfshi disa vetura. Zingjirore. Zingjirore dhe
kryesisht ka pas vazhdimisht thirrje që të ketë kujdes ngasjen e veturave. Për shohim që gjatë vitit po ka raportet shumë të policore ku shumë qytetarë po humbin jetën. E më e dhimbshme po është kur aty po kanë familjar, po psojnë familjarët apo kur po raportohet kryesisht për aksidentet që shkaktohen shkaku i pakujdesisë, përdorimit të celularëve, zakonisht që bëjnë moshat e reja. Kështu që është një thonjë që kur gjë nuk kime mri ma shpejt nëse nuk mri në sigur. Pra 10 minuta ma herë, 10 minuta ma vonë, ka që mundet më konë koha. Ti e din, bo ca, sa dhe kur je i ri gjakit vlam, po tri dhe duhet mi e thonë se jeta është një mundësi që ti pët një herë. Pra nuk është diçka. Du më të dho një ide, për mi i kolonës në Prishtin, dilë të kja rruga e re, ta shëllit e kesë. Me dojnë ka rruga e re. Rruga, s'kesh kolonës, ku gjonë, po ta mundoj ke kjerin pak. Në kesh shumë këthesa. Pa këthesa. Gjithë, në qitë sofer, në qitë emisionin tënë, po vinë mësafesh do jo thire pa thire. Po blej posh edhe më habit e pak me të në drejten. Ani, ku posh deputet edhe politikan, ku shka ku mhegve që në ditë t'ju qitë qaj? O, mërë... Shterë ma kanë gjigymin. Jo, ta hish s'lodhëm për atëmë. Jo, ku ta kështë për shterit Kosovën, ata e le ma gjigymin temë. Harë bashkë, mas mori që ke orë me në nëru e me në respektu. Fëndirë që... A qësëm ka i qaj edhe unë e tin është të nëzëhem mape. Ani, ani. Rësin shpitane gjithë. Mirë është, mirë. Pasha zote, ma gjithë, s'pe ndryshan as t'i heqë. Vishë po për të njështë. Unë e qëtu e këmë bëhë një emision pensioner, ma. E, shkëm kalohë për shtypje. A, i prej këtë temën ma... E, i ke përkro pensionerat shumë, i ke kritiku qeverin është për pensionerat. Unë jam pensioner, edhe shukë të mi, gjdo 6 mujë për duhet më shku më lamru. A ka bona ishen për qeveria gjithë? Në fakt... A, ti e ke ngritë zonin edhe jeton protiste, na ke përkroje, me tanat mirat. Ajo ka qenë diçka spontane, sepse pensionistat janë kategoria cilët mas paku përkrajnë e mas shumë t'i kanë dhonë për këtë vend. Po. Pra, djerë sa mundi kontributi të tërek janë ato që neve në kanë mundësu sot t'i kemi këto ditë që i gëzojmë. Aha. Nështë arrojmë se neve në t'kallumen në kena pas probleme edhe me sistemin arsimit, mos t'ishtim ajo gjenerate, si më dhanëzve që kryoj sistemin paralel të arsimimit, nësot do t'i ishim faktikisht njerëzat të pashkollë. Pra ju kemi shumë bërgj brezave të cilt ishim paranesh, edhe nëse ke vrejt basasali, se cilin fushat ju premton shumë qka aty në. Po në fund epilogu është që ata e me skema, përfshin kuadrë skemave sociale dhe marrin vetëm 100 euro. Diri vonë, edhe ata cilt kam pas kontribut, në të kaluarën, edhe ata jenë penalizu shkaku që për një javë, dy javë, apo 2-3 ditë nuk e kam përmbushat stajin që e patë përcaktu, pa drejtësisht ligji. Edhe u patë kriju një farë absurditeti. Ata shqiptarët e mirë që kanë punu sistemat, ata e mërshin pensionin matë madhe, këta cilët kanë refuzu, edhe si ju kanë pagu kontributet, këta penalizoheshin. Dhe e mërshin pensionin matë madhe. Tërsh, gjykata kushtetuse ja u ka mundësu për me u barazu dhe me u njohë stajji, mirë për prapo është e pa drejtë, sepse në rëthanën matë mirë i morin 200 euro. Qëka mund është sot me bë me 200 euro? Ja, kur gjo heq valoj. Edhe tashti politikanë kanë fillu pozitë edhe opozitë, mja gjytë fajnë një një tjerit. Këta thojnë përse si në ngritët ju, këta tjertë thojnë po mirë që na pjo përkrahim, këta thonë na kena këtë skim që na po e mendojmë, këta tjertë thojnë jo, është kjo që na mendojmë se duhet tjetë valide dhe në fund, po pësën pensionisti. Pra, kur te logarit, aj që i merë 100 euro, për një vit i merë 1200 euro, ma pak se sa paga një deputeti në vit. Në mujt që e merë, aj për një vit, me pak se sa paga një deputeti, pa ja logarit me ditjet. Pa ja logarit të smarjene për komisione, ku shkojnë. Që shkojnë bi 2000 euro. Pra, një deputet, sot paguhet ma shumë se sa një pjestari njësi speciali që e rizikon jetën veri, cilit nuk i paguhen as shtesat e rizik shmërisë. Edhe këtu qeveria thëtë se kemi një plan, po në fakt koha kalon. Po etë, dhe vazhdimisht... Po shkojmë na. Se të shtina dhe ty në politikë fakt, po kjo ishte për pensionista dhe patën hyme protestu dhe në parlament. Po, po, e di, e di.
Për fat mirë, deri tash ka pas indikacione që kanë filluar më marrë me këtë temë, kanë kriju disa grupe mobile për disa pensionistë që e kanë gjendin e rënë shëndetësore me shku vetë. Me shku vetë shteti, vetë, do thotë, administrator, disa për me i vizitu në shpe, apo për me u leju mundësit edhe në njërë virtuale, apo në njërë për me sistemit, për me internetit. Po, prapë dhe kjo nuk është mjaftë. Do thotë, Bilem kujtohet një situatë, kër dulem në me protestu në shesh, kaloj një grupi të moshuarve që unë dalen. Tash ishin janë 20-25 vetë kështu, edhe në tregun që janë prej Suedisë dhe i bënd të përshtypje se ponë shumë djetër në shesh. Thanë, qka po ndodhë? Dhe ne pi tregojmë që po protestojmë, i kemi dy kërkesa, të ergohet këj kushti diskriminus gjdo 6 mujë më lejmë ru, edhe që të rritët pensioni. Thanë, po mirë sa është pensioni në Kosovë, pithën 100 euro, ajo të meru. Met. Pa e mirë sa po kërkojnë, ta shti, në thamë, 200, qysh, dhe thotë, na jena në një sistem të atil, që, oke, okay, unë e kuptoj nga rkesa bugjetore, mrekullina nuk mund të bëhen, po të duhesh pa tjetër me bëhen një zgjidhje optimale për ata të cilët s'kan, e kështë përdore dhe pak edhe pamundësia fizike edhe të na. Dhe të ne gjithë kemi print, gjithë kemi gjyshë, ata nuk kanë mundësin në njërë konstante me protestu, me bo presion. Edhe ne, edhe kur ishim në protest, ishte pak më të nxehtë, disa fillun me ullo. E tash s'mund është ti me keq përdor, që të fakt se s'është njerëzore, pësa ata nuk i kanë mundësit për me bo një presion një natyre pak ma konsistente, ma këngulse, edhe me keq përdor që të fakt edhe me ishty si çështje tretësore që mos mirësh me atë problematikë. Po, falë që të në angazhimeve, A ka levizje ka pozitive? Ka pos shumë përkraje prej medjave, prej shoqërisë civile. Ka fillu me pos levizje. Unë kam thonë që punën e Kuran Muratit si minister ka me matë, jo me gjana tjera, pos me që shka me i trajtu pensionist. Nëse, ka me bo diçka për pensionist, për mu ka me qenë ministri maj mirë. Nëse, s'ka me i përkra, unë ka me kërku shkarkimin e ti gjdo javë. Aha, po 100 euro pension bre. Unë e që thash më më kësio shtypin e gjokit më të modhe, kam se pensioni. Shka me po, barë, në shna dodin, ku janë qështë e tjera elementare tjetesës? E dikush për shemëll se e marë një familje, një pensionerë, s'ka, shka me po? Kjo është lëmosh edhe kjo është turë që kanë leju gjithë me ardhë puna dhe rektu me ndodhë me ardhën këtë situatë. Për arsujetime e dim që janë të mirë si bilbilo për arsujetime. Ja, shtë po, ja, s'qeli del ma bilbilo se tjetëri. Me të regu se qysh nuk mundet më bo, janë të partë. Po qysh mundet më bo dhe qysh duhet më bo, kjo është, dhe thot, ajo që i përket shtresës e pensionistëve që sa më parë trajtohen me dinjitet. Shumë mirë, bravo gjithë. Dalim pak gjithë të qeveria. A unë ju bo një faranalishti? E jo bo. Po, pashazote, dalim pak të qeveria. Opozita, i madhe i vogël janë qënë kam, pëthojnë, qeveria do të mërdzo, qeveria do të me shku me të shpia për shka, se s'pa punën, shka për ta mërë menja. Ato punu qeveria, edhe apo i përmbush ato premtime që i ka dhonë. Ate ngu në i baski qeveria aja. Basë Sali, është regull i shkru me i pashkru që është do që ta marrë, është se cila qeveri që vjenë, ka me umundu me bimë qytetarin që ashtu e bo matë mirën, dërsa se cilë opozitë për punë, për mision, për qëllim, ka me pasë me dëshmut kundërten edhe me erzuat qeveri. Që ashtu ashtu? Pra, në një shëqëri demokratike, edhe me ratë qeverit, edhe me insistu, me këm gullë për qështit saktume, është e zakonshme, mande është edhe shëndeshme. Është shëndeshme për një shëqëri, sepse kështu edhe e zhvillon vlerat, kështu edhe për plasën i detë, edhe kështu edhe qytetarë ka me pasë mundësi me do që thënë shopin për shëqërit, me po të mirën edhe të keqën së pojë thëmë, po atësaj që i vynë hala për me okultivu. Se unë thellën bindje, kanë herë dhe më keqë përdore të kjo, jam asi që të se cila parti shod diqka të mirë, dhe thëtë unë nuk shod asë zi asë bardë, njëjtë që shod dhe të se cila parti të tanët problemet saktume. Po të ashti, cilat janë programet, cilat janë idet, qka pështim të i përpara dhe sopi përgjigjesh nevojeve kërkesave të qytetarëve. Pensionistët kanë njëna prej tyre, ti ndalësh të studentëshe që ka pas bursa që janë dhënë më tepër, që kërkohet do të thotë
të hapet perspektivë ndryshe për ta. E tjetër është shumë pyetje për sistemin e arsimit parashkollor apo të arsimit të ulët, se çka po bëhet, edhe aty atëherë ti mundesh me i përplasi det, sepse bazat vihen siç dihet në arsimin e ulët. Ka një herë po më duket që këtu po i kapin temat për bishti. Do të thotë opozita kur po don me kritiku, po e bën bisht për me kritiku, jo pse është një bos konkrete për me kritiku një çështje. Ka kapna dikon. Po, e kjo atë nuk të bën kredibil, sepse ti në momentin kur dëshiron me ndryshu diçka, atë kritiko, trego çka s'është bën mirë dhe çka mundet më bëma mirë, dhe pse ti duhesh me qenë ai që duhesh të jesh në kry. Po për fat keq, nëse ke vreti këtu, po çdo nat vlojnë debatet dialogu. Ha, pak veç dialog, ku ta qesh dialog. Shpesh këto e kam diskutuar me koleg, pse na duhet gjithmonë me e bë këtë debat, edhe pse nuk përkushtohemi më tepër për temat cilat kanë dobre tjerat, cilat kanë edhe impakte qytetar, do thotë nëse na ngrisim zonin për çështje të caktuara, qoftë për të ardhmen që i kanë sot njerëz, qoftë për investimet që po bëhen, qoftë për bujqësinë, shëndetësinë, gjitha me radhë, kulturën. Na atëherë kena me kriju një debat më produktiv. Mirë po, nëse dhe me të thonë sinqerisht, edhe shikus të na pak janë mësu keq. Ma shumë i përcjellin që të temat të mëdhajat. Të mëdhajat, ku na dhe me dasht nuk varet krejt për neve. Ja që po vanë vërreli, ja që po vanë lajqaki. Edhe me dasht na me ndiku shumë aty. Ashtë mija që dhe fëmija në klasë parë edhin kush a vërreli, kush a lajqaki. Në që me di për dishka tjetër për mësim, për kulturë, a për shëndetësi, na ja ushtim kry lajqakin e vërrelin. Po që për shembull, ata janë kalimtarë, do të thotë janë ndërmjetësues. Ka fëmijë që kanë lindë mas kohës së baroneshës Katrin Ashton, nuk e njohin. Jo, se njohin. Apo Mogherinit nuk e njohin. Apo ka pas edhe të tjerë në të kalumen që nuk e njohin. Tash ti vdiç edhe Atisari. Atisari, po shumica nëse nuk e mësojnë në shkollë, nuk e kanë përjetuar, po flas për fëmijët, për gjeneratat e reja. Për gjeneratat e reja, kjo të shpjegon diçka që njerëzit janë kalimtarë në procese. Vendimet mbesin. Edhe tash, ndoshta është ma mirë me u koncentru si shoqëri, pra edhe opozita në këtë rast, bëj opozitarizëm saj përket gjendjes ekonomike të ardhurave. Shëtësis. Edhe këto shërbime që i marrin, shëndetësore, apo arsimimit, apo mirë po të diskutohen racionalisht. Po e kam përshtypje, se këtë nuk po e bëjnë se kanë hiset ma dhe në dështimin e këtëre sistemeve. Po thua, e për shatë tata që zdojnë. Po kanë qenë po shtetë. Dhe thotë sot edhe kur më kritikojnë, faktikisht të kritikojnë një punë që është bo sa vite mas të uftës, apo pas pavarësis. Po, dhe thotë, si do që tjetë nuk mujnë me qenë radikal në bërjen e kritikës sepse janë hisedarë. Edhe nuk mundë ndikon të imediton e shkarturove sistemin arsimit a zonë për 3 vite. Ko veto ku atër. Apo për sistemin e shëndesis për 3 vite. Apo vi e më në cili do problem tjetër. Apo na kem shteti ma i zhvillu unë, edhe si Zvicër, e tashti na u varë frumë. Jo, ka darë, se kretë ka etapa. Dhe të këtu tashti opozita është pak hendikepuar, është e kufizuar në kritik, edhe shkoku që e dinë, që ka bëhën të kalumen, edhe shukotet pak. Që ato veprime e solën ku janë, dhe të të me qenë opozit, po dhe me numër shumë tullë të votave, atër këta janë edhe presin momentin për me gabu qeveria, që nuk është strategji, sëpse ajo është një diçka tjetër, projekti edhe ide që ti ke për t'i promovu, ato janë diçka tjetër. Ti bindë nëse e ke ma seriosisht ta shetutje. Mirë gjithë, cili minister i qeverisë Kurti i përvjel mongët? Jo mi përvjel mongët për me hangër bëk, po për me punu. Që muj mi thonë edhe une, edhe ti, edhe qytetari mi thonë, o, puna mara e lu, vallohi, ko këtu e knoqë? Cili minister? Kretin të punu, po sa po din. A mune shme dalu një për tyne, cili i përvjel mongët ma shumë? Dhe gjo, mas shumë ti ka roqë të është gjelës feshës. Gjelali, po.
i ka la natyrë shumë gjelar sveshles, apo në fillim qeverisi ka la mas shumë të jarëve në vitis, shkoku i pandemis, sigurimi i vaksinave, dozat, e tashti përbujtësi e ke faton pecin, po një emën i cili nuk përmendet shpesh, e ki Albulenin që ka qushon projekt ligje, Albulen Azgjë, Ministri i Drejtësisë, po një emën që nuk përmendet shpesh, e që është të përpjun pun që mu përpëlqen, edhe të argumentoj nëse do në që më pëlqen, është Ministri i Kulturës Hajrulla Çeku. Do të të shkoku që thate kjo tema e kulturës në betër diku. Shumë onash, na që i për cilim zhvillimit e shojmë që a i ndonë... A i punën e zbazo. Në fakt... Plesht të ishën këtë njëherë, po punën prajshëm. Ka dole, po mirë, me hopat sigur, mos me botë ma dhe këtë punë. Êshtë, si që duket, ma modest për nga natyra, edhe shihet që ka renovu shumë objektet trashëgimisë kulturore, ka financu shumë festivale, e ka rritë bugjetin për librin. Dhe thot, ka qenë një bugjet që sharak, tash e ka bo një bugjet shumë atë lartë krasu ma të që ka qenë, po ashtu bugjetin për filmin, për sportin, edhe ka bo një pun të jarë zakonshme tash për këto lojrat mezotare në 2013-ën, ku aj ka qenë i përshirë si akt njëri prej aktorëve kryesorë, kështu që mendoj se një prej ministrave që ka tregu edhe një sukses që nuk i është përfolë shumë, është Hajrulla Çeku. E cili ministrë si pas teje, ose ministrë, duhet me shku në shpe? Rozeta Hajdari, kështu që ti di shku. Bilja Shehojnë është a shpia vetë, sa rrenë qeveri? Hekuran Murati nëse nuk bon kur gjopë për pensionistët. Se Rozeta me shku në në është ako banes. Qëpse, dhe thëtë, aja mundet me pasë edhe banes. Edhe shpibo, më është të imaneta, që qa mund me pasë. Unë e mendoj që aja jeton një jetë modeste, ka qenë grua e shoqërisë civile, ka qenë profesioniste e zoja, po në ato e krasaj me punën që ka bosi ministre në qeverin e parë, edhe në qeverin e dytë. Ta është dikush mundet me më kundështu dhe me më thonë se i ka bo 1, 2, 3, 4 sende, po e ka pasë me bo diqka. Dhe thëtë, pa kur gjëhiqë. Pra, unë nuk dyshoj në ndeshmërinë e saj, nuk dyshoj, qëtu të e nxitë një që përthurë. E, që ta dhe? Po, nuk dyshoj hiqë në ndeshmërinë e saj, po, sigurisht gjykata ka me e thonë fjallën e fundit. E, që ta verdikti? Po, japë si bindje time, po, sa i përket volumit të punëve, të ashti që përthurë të nështë të ka punu prejshëm. Prejshëm ka punu, ka dole, po, me hopat sigurisht, ta tritë p Po, nështë është edhe qëja punë, po na nuk e këna pa. E një prej detyrave të ministrave është edhe me bo publike, transparente punën e tëne. Nëse ka punu, pa dukshëm, e ka bo disa punë, le delet në e thotë që dhe një të shojë. A vë që e zeta me shkun shpetit e kështë? Jo, thashe dhe e kuran Murati nëse... Nëse... Nëse njëve pleqve së në gjithë dorën pak. Pensionet një dhe shtesat rizik shmërisë për polisë. O, që kja është po... Dhe thotë nëse duhet me folë kështë... Që to duhet urgentisht, milion dhe sene me po ato. Po, kjo është, dhe me thonë këta e në dy janë, a me vazhdu tutja jo? Ja më së qëllë, se pasha zëtë ta që mediat në kopin. Shëmë thë një, ka thonë gjevdeti, qëton, e qëton, e qëton, e qëton, opozitat në që krenuhet. Për le të krenohen se ja ka njësë disa, këta të LDK-s po kanë qef me dojnë debat me mu. Apo a? Në zdi, që ka të prejshëm edhe. Që prejshëm? Gjevd, dialogu që shpënajic, po më doket shpënajic mirë. Bashkimi Evropian pikra dialogut, paramenuat e Lajçaki shofer e Borrelli kondukter. Spo din migra mirë, po dojnë më nashtin e rullë, po më doket. Pse nasi popull, spo nalëm një vend e me morë shofer shtetet e bashkuarat Amerikë. Edhe shkuj ma mirë, e si ma prajshëm, edhe shkuj me hopat sigurët. Edhe jem ma komëd. A muj mu kopë thash me Ameriken, me laun bashkimin Europian, hajtë se s'po vëzit një mirë. Për në ashtin e në rullë. Më dhe ti për ma kujton të ashtin me këtë punën autobusit, në këna pas këtë parti që është ishën autobusin, për shumë të zhë. Po, po, po. Edhe kam pas dialogun. Po. Ndur. Edhe i ka mujtë mi mëri ato që theshin se kam i mërjet, nëse të kujtu vazhdimi shteshin në qendër njohja Kosovës, njohja Kosovës, dishin festeshin me shamponja për liberalizim vizave, këtëshin vallë, po së ndodhë ka asë njona. A përfestuj me qaj, këshmet? Edhe, bësa sali, që fajnderit shumë. A po t'jen zet? Ha, jo më falë. Të njerë dheshin mësafiri do dru. Po do në dru, po qëta është një ma mirë dru, kështu, qatë kuptim që kanë thonë të në herës, sa me bleni meter dru, 100 euro ishë bo metra druve. E kanë zonë oftin për më duket. Se dihet që ka ishë bo punave. E qëpë ta mërmenja, ta është dialogin. A do të më udhe që apet burrini? Jëtë autobusi jërë për. Atë autobusi, ja? Hajde të autobusi, pa dalë. Masi. Hajde, edhe po dalën për shtim. Jena të, do të disa e shtyshin autobusin,
Dikush po tenton që me e kthy në binar lokomotivën. Po, lokomotivën. Pra, edhe që binar me ditë se ku e ka kohen, ku përna qenë. Cakin. Cakin. Tash, në dialog që shumë po punë, ma tepër që ka përna kërkuat, që shumë na thojnë tjertë, presioni, edhe këta po, në emën të paqe, stabilitetet, gjitha këto. Ndërko, ma që sa kemi pana, kretë kompromisët ju kanë bërë servisë. Edhe kurzimet, një mas një që i ka pas, nuk është që s'ju kanë realizu, ka përfitu, edhe ekonomikisht, edhe politikisht. Do të thotë, ata që ishin dialog kanë dështu. Unë këtu i kam pas në gjyrat më të forta që e kam rrojt këtë qeveri edhe kam thonë se duhet t'i jepet mundësi një mënyrë pak më ndryshe të dialogimit, edhe gjë që përdëshmote sukseshme, se sot kanë betë aty të kërkesa maksimale, kapitale, a themelota dhe nuk themelota asociacionit që është në shkruar në 2013. Pra gjatë kësaj kohë, na në dialog nuk kena pasur çmimet natyrave tjera që për te asaj që është bërë dikur dhe me pas gjykata kushtetuese erëzoi në 23 nene në 2015 dhe i dha një kohë tjetër. Tashti, qëtu kam jetë puna edhe qëtu për i jepet za shumë. Edhe qëtu me jetë autobusi? Qëtu është përthy guma. Përthy guma. Edhe qëtu kam e metë, sepse asociacionin, bindjen të emë është jashtë zakonisht i damshëm. I damshëm. Jo si asociacionin dhe qëtë të emë dërë punëtorët. Asë kësi. Jo, valaj, kjo është gëgja asi. Asi është, a? Është asi. Është asi. E kjo falë... Tash, që tu kam betë biseda, edhe pavarësisht që po jipën garanci se zotë këtë kompetenca, apo zotë këtë shpërdorët ku i zhjetë vesë servisa, jo, pa e posë asociacion që që po të bënë veri, apo dhe shteteve tjera për rratë, e dhe në timi a dhonë edhe një mekanizm shtesë. E këtu të në duhet me qenë ma unikë, ma kam gërës, edhe partitë politike mi rëthonë faktorin ndërkomtarë që nuk jena të interesun pa funësisht më bërë kompromiset në korisë Kosovës, është e pa drejtë, më rratë edhe me posë, me në bërë. Neve bëna sankcione këne, aty në heqë, e shka për ta mërë me një ma shemë të dialogi. Borelli edhe këfar djali, lajqaki. Djali. A pja rehen shpinën voqicit, që shpe kuptojo ne. Shpinën për na rehen neve, a voqicit pja limojnë, pja ledhatojnë, ka dal, ka dale. A do të me vazhdu ato halot dialogin, a do të me shku të dvetë se bëllë kanë nejtë. E, lejqaku, ma letë po mire dvesh me voqicin, se ma omel për folke gjumë. Qëta dhe në po thamë, që të djeshta me dolë, po tjena, nes pak zbërthema në pikat shkurta, ma mirë. Ja, për zbërthejnë në gjuhën tonë, se në përqime të limë. Po, prajshëm për ledhatën, Lejqaku, për një periud gjatë ka qenë Balkan. Edhe dy. Masë pari ka qenë Bosnjë-Hercegovinë. A tja u kaj hera? Po. Para shpallis pavarësisë Kosovës. E ka bo fetë atje. Po, dhe e ta që hajde këto. Mande kër e boni fetë, shkaj në Maldzi, kër u bajt referendumi më shkëpull. Edhe tja u kaj? Qëtë ka ka qenë? Ka shko ka konke. Edhe, për që to e kam suat gjuhën. Po, të pashkanet, po të fka me shkuki. Edhe, në fond, kër e u bo lugë, atërë tha, përshkoj se më thërë në më bë minister i jashtëm. Që, Slovakia i, a Slovakia shka. Slovakia. Slovakia. Shna ka njoft, ashtë kë buri atër shëja Borrella, shka Borrelli. Ashtë kë shna ka njoft, ashtë njoft. Këtë të ashtë të thonë se duhet me imbrojt vendimet e bashkimit e Europian edhe që smujnë me i theksu në gjyrat e shteteve të në, politikat e shteteve të në gjatë që në se besoj, sepse nuk mundet me qenë njëjtë një ndërmjetësus të azamë Slovakë dhe një ndërmjetësus Gjerman apo Britanet. Ja, ja, dalojnë pak. Ta shë dhe bashkimi Europian ja ka njësë për kritikojnë ka pak. Ja ka njësë sepse këqyre. Ju ka dollë zhoni pak. Këta që janë ndërmjetësus, këta janë të dhanë mas karierës. Këta nuk lodhën edhe qashtje, për një shteta e pësona nuk e pëson, po nësaj arrim me ndërmjetësimin e ti, me kry misionin e vetë dhe me marë një gradë, sepse me pasaj avancohet në... Atje. Edhe... Ati fort nuk i interesën edhe nuk e ndjenë. Ajo është me... Qëllimin e ka me të shty edhe ty edhe tjetërin, për mu pajtu, sepse kërë ti pajtohësh, që ata gjithmonë më thojnën emët paqës e të bashkëpunimit e gjanët e njashme, aj arrim një gradë manarë të ka një sukses që i shkrunën CV atë... Për që ato një përmenda CV në Lejqaku. Me paqës se ka pas që është shkëllqyshme, po nuk është që nuk është njësi i realitetin të Balkan dhe janë shpëria, kura i bëhet pol, atër s'mundet me qenë pa dijes, është e qëllim shme. Dhe të s'mundesh me thonë se kjo nuk e njofti situatën e shmire, s'pat informata, e tash
i bani disa presione. Kë ka thonë ndroni kushtetutën, së është biber. Dhe që ka thonë? Po, adi, kështë që ati duhet me i thonë. Këtë që shpendra emnin ti? Jo mërë, në mujme ndërë. E emni u harëft. Ma letë në dërmjecu, si ndrojët, së sa kushtetutë. Po, po. I thonë falim dhere, ditën e mirë, nësë jemi të knasën me mënyrën që shtetë ndërmjecu. Kur guri gojen që ka qelë heqë? Gojen ja qelë veç luga makijatës në bëfe, edhe me ditjet ja qelë gjepit këtë ja runë. Ta, a ka si deputeti që kur së flete me ditjen, ta runë. E merë, edhe ikë. Ka vre basa sali plët. A ka plët, a? Ka plët po emna si audi, sa ta s'kam full. Ja, ja, s'del ti me full me emna, kështë. Jo, me a dit emnin edhe ja thëmë, hisë se kam atë loshe sa i pagut prej toksave të mija. Po. Edhe të uatë, edhe qatë penzion, sa dhe që e kjellë, qatë të uatë. Ka i vogël, për nashta e marrin dhe ato, jo bëjnë. Kështu që, hisë se kisha pasat e lashën, ja thonë emi, për si ja majnë mendë, se shumisa të në... Si një, të është trita, si një? Po nuk i një, se s'kam folë kur. Kumi një, ose del të zonë, ku ka sen ma mirë, sa me pas pagën 2.000 euro, me folë njerë në 6 mujë. E kumë pashpan, në konvent të pas dal një O që u kënë këthy këtë deputet këni të e këqyë, kërë shamër më sanaj më safera, kërë shna hini këni, që se një ofshë në asatat, kërë se ka qëllë gujen. Gjevë, tashë mune, si plak tashë në këtë Prishtinë. Që së përbosh deputeti, basës? Olaj, për nësë gjo. Për nësë gjo. Për nësë gjo. Këtë që ta pensionistat, mi këtë ma qesin vodë. Qashtu. Pas du me hime që kryjtë Marova, hundë mu kanë mshelë kur farë ere tjetër së përnin këtë vend, veç ere në obiliqit edhe ere në zgjedhjeve. A do të ketë zgjedhjet parakoshme në këtë vend? Ka gjaj fanë analishti e mbo, i thukt. Marova, pytjet e ka njësë mishtru. Pak, ma, të ranu pak. Për të ranu pak. A do të ketë zgjedhjet parakoshme? Rama më lecojnë. Dëgjo, nuk i konvenon opozitës në zgjedhjet parakoshme. Ja, ta polipin vetë. Ta pëthujnë? A kanë mishme leo gojën, a pëthujnë zhjedhje? Për s'kanë numra për mërëzhu dhe për i thojnë jep dorheqje. Për s'kanë numra? Ata është numra për këpucat dimnit që për kanë, e leja për mërëzhu qeverin për gjithë. Duhet dhe mi gjithë ata numra, dikon? Qërë, mësë në bërëso si disa i kanë këpucë shumë shtrejta. Pëthua, e unë i shkreti në ponga, 30 euro. Mëse në mërësa, për numrat kuzve nuk kanë të lashe dhe i dinë edhe firmat matë mira ku janë. Qëtë ato pozita se deri dje par dje në konë për shtetë. Firma, unë e veç firme në grëndikët e ditë televizorit. Shanë zdi tjetër. A do të këtë zjedhje pare kërshme tjimë? Zjedhje nuk shihet se mund të këtë, sepse të ashtë i përbohet fjarë për këtë marveshen, për dialogun edhe përfaqësus në ndërkomtarë. Po kërkojnë aty që e ka legitimitetin e popullit. Po, sovrari. Kam provu, të jedim kalumen se Urzukja qeveri, erdë një qeveri e përkoshme. Pandemi. Po nuk është se prodhoj efekt. Dhe thotë, në pas ato partitë cilat morën pjesë në këtë qeveri, ato pësun kesh në zjedhja. Dhe po, kele, shka pithojnë bre, kanë pësu dhe shka keq. Po i kursej për këtune termave, po pësun. Edhe nuk mendoj që e kanë nëndjen me hyë edhe një avanturë e tjilë. A shikon venen? Nga që Kryeministri Kosovës në raport me Serbi në dialog, është të e përpacu Kosovën si është mas miri. Unë këmë tonë ja kësha dhonë tapim për dialog. Për që është e tjera, për tema tjera, unë t'i t'kallzova me emrat si t'ministra e kësha shkarku e në nënkuptonë në që ato dikastere ka pas të loshe për bindjen teme. Sa i përket temës e dialogu, definitivisht kam su edhe prej gabimeve që i kam bo për arsit e ti, edhe nuk vëdon me elon edhe një bar edhe matron për këndo që në një kotë sartume këme ardhë në të ardhë, sepse ndërmjetësus, pushtetarë shkojnë edhe vinë, që ato marveshje, që ajo që ti e bon për shtetin tonë, kam i me trashëgimi brezave në të ardhë. E nëse njësër mahe në zgjedhje. Shka për ta merë menja që shkanë më rendit partit politike? Cilja ka me luftu për venin e parë? E cilja ka më rej për venin e dytë e tretë? Vëlla më... Hajtë njep në një farë prognoze, si analje. Se nështë ta para zjedhë, ta qesëm qëto, thujnë, ha, zjedhë da ja paska qëllu? Jo... Zjedhë da konstrakshen, nështë ka kja... Që shpibojnë të
Po, qëta të konsultus. Po, qëta konsultus, që shtë të thujnë. Vishë ju, si arment muja se ja pa të hoqnjen, do farë zhje dhe lokale, si ja pa cilu kërkon për ndukët. Këshira, tash mund të thujtë që është huq, mirë po me numra, zhje dhe lokale, këta tjerë të bëhen gjithë bashkë kundër një. Do të të në balotaj më pas e përmbysin rezultatin. Po, ajo është pjesë demokracisë, është pjesë zgjedhjeve dhe ti duhesh si parti politike me përllogaritë edhe atë risk. Do thotë, nuk është problemi i tjerëve, pse ti s'je shku me bë marrëveshje me dikon dhe ka bë tjetri, edhe ka fituar një komunë caktuar. Po që të kthehem te tema, kushdo që të fiton për Basa Sali janë shqiptar. Ja, po, edhe me punu për popull dhe për vend. Vishë të punojnë. Po, a dolim pak te rruga Ledekes. S'dolim bashkë në rrugë se përna shkel drejton Selmona i ka dole. Dole pak në rrugë të Ledekes. Të partit tjera i kumnite e kritiku rrugën e Ledekes. Po thujet, aji, kur të thejet kjeri u sa dush. Shka po ta merë menja, tash Ledekeja. A e ka kjeri në thujn, a e kanë kjeri në ri që si me rrim, tash Tesla. Tash ti, a për qëfar kjeri, a si kjeri të të në herit? E, pa ta shumë dy pëtë veti. Qenë kjerë me kali, apo kësi kjerë e modele? Ja, ma nuk si me kali, ma shkata. Se mundet me konë kali mire, kjerë i thymë. Shka për ta mërë menja? Aty ka një grupë të rishë, cilët janë profesionistë, e kanë vullnetin e tyre, po që nuk e kanë përvojën politike. Për në shta mësojnë, të është rrugare i mësën, po, mirë po gjatë... Asfalt e kanë. Me testu, a i ke po, këti popli i vyjë njëherë me të po, një kod gjatë se qysh po hecën atë rukëtim, mund është me qenë i mirë, i përgatitën, së që s'ka pas edhe në të kalumen, kanë hyë dhe kanë dalë për një sezon. Sot disa emra që për para e në promovu, sot asë të kujtohen. E tash? E tash, këtune e ojapin mundësin me pa njëherë, dhe me thonë, me automatizën me qenë në qeveri, dyshoj, sepse vynë një farë përvoje, po nëse arrinte me ngritë partinë, se a më pyte për Ledekan, ma poshë sa që karaja, karaja dhe përfundit 8%, që se 18% i ka ma akërën, kështu vetë i ka 9%, e ma shumë që karaja së mundet me ra. E tash këtë rrugën e rese e kanë, tash këtë kryet kja rrugë, ku është e normal, në shtetë normal, shiritin e kësaj rrugët do të me prej kryministri. A i bjenë që tash këtë rrugë me prej shiritin Alvini? A qëllë i kryministër? Leta prejnë të ashtë se di atë në Ledekëllet vendosin se është përparim Roma dhe është Lëmir Abdizhiku. Mos pjo delë rrugës për që ta pëthome edhe nëj meselë tjetër. Por si dihet? A i kemi ftuar raportet me Ameriken. Tash termokosin alëshe nëzëjmjen. Po nëzëjmë me që të harqë edhe vetë, edhe për nëzëjmë raportet me Shtetet Bashkuarët Amerikës. Qështë i kemë raportet që në loj me pini të thonë? Ja janë zbe, ja janë ftof, ja janë mërdhi, ja janë mjegullov, nuk po di ku po den me dojnë. A janë ftof, a shenë ftof, bre ta di? Jo, me... Ju me termë atje, po ma hop një kabak. Aja, Shtetë Bashkurat Amerikës janë spartëzorizu si kryesori pavarësisë Kosovës. Aja, ati, ma i malë i veni tonë. Dhe thëtë, asë që bëhet fjallë. Shumë mirë. Edhe kështu që letërin qetë, për që ato këtu të ashti pak lidhemi të pjesa kropozita s'ka ka uzë, atëre përdorin Amerika, kjo, ajo, o, letë pjese kanë me po me vlerësu njerëzit vetë, sa të e në gjonat dukshme, në deklaratat përdithshme, edhe të kryeministit, edhe që dhe bashkuarët Amerikës, të i normal, është mirë me bo presionin, për çka, me i bojë shumë servisa, për çka e të bo presion, vishë ta dim. Me shështim? Nuk ka, kush dhe që shka në vjen prej pushtetarve, raportet që bëha Kosovë, janë me Shqipnin, që shikim raportet. Ka herë në bashkejke topi, futboli, po mdo këtë që ta shas topi, s'për në bashkejke. Njanë katë nalt, njanë katë posht, vishë për gjojnë kartuën anë njënë i tjetër. Pis lartit. Ja, të i ka hup topi edhe Ramës. I ka hup, a? I ka hup topi edhe Ramës. Me që ka morë Salihi. Ka një herë, pa i edhe mundët një amarë. Shali Berisha, me që ka morë. Po, së në nganë, se i ka moshën, ta shti penzionistë, dhe i kështë lujt me ta. Tjevët, edhe i pytje kam për fond për ty. Ha, kështë shpetër thonë, e që ke pytje që... A, pytjen, pytjen mas debatit që i nështë. Vësirën me Ani për mdogët. Qa për ta merë menja, kush i thët vetit që jam baba i analistav, anë profesion që ja ka zanatit. Ha, berë s'kon këtë punë. Ja, s'pe i veqej me emra, s'pe i veqej se atër po ankuhon. Se po ankuhon për thua? Po, bre, se qëta që jenë të pa ofës këta atër Gjevët, shumë fandirë që ishe në mësionit unë, sofra e sa gjithë. Jemi qëtë pak më nërjushe, bre Gjevët, që shunjeve sonte? Vëllë shumë mirë.
Shumë në të vërtit, a ke nejtë ma shumë në Peroda, a në debate televizive? Jo, këm nejtë edhe në Peroda, edhe pse në djali i qytetit, po baba merke në për indjerë. E merë këne për oda, edhe këna mësu shumë. Fjallë të mira, fjallë të maja. Ta është dume shumë e qera këto për në zgjedhje. Oda rend, dume shkru, ta është ne për fushata vini këto bojnë. Shja hengje, bojnë kësisene, debate. Mëse ato i lypin edhe meshtë kingje disa. Po thua, jo, ta është jo mu shërëne. Pa pare s'ja u shëj. Gjithë fandje, shumë pëtë për cilë i dejtë e dyrë të borit, edhe ti mshejli se valoj ta që vjenë opozita. Qajnë vijin e nga tjetër e kjerë. E, haj, ma, se nga kënaqë, si në televizor, ka kësë pas këndryshu kur gjohë heqë.